Disa nga vetkalimet e përcaktuara dhe të vizuara për këmbësorët në qytet së fundmi janë tjetërsuar. Vijat e bardha janë zëvendësuar nga vargje të poetëve shqiptar dhe dekoracione lulesh. Në postimin e publikuar në rrjetin social Facebook në faqen e Bashkisë Durrës, kryetaria në detyrë Mirjana Sako, e cilëson këtë jo vetëm imazh estetik arti, por dhe një mënyrë të re komunikimi që jep një mesazh të caktuar sidomos për të rinjt. Ky dizajn urban që kemi realizuar dhe që është një risi, i sjell në kujtesë njerëzve librin. E po kështu, ky art urban është një mjet që miqson më shumë qytetarët dhe pushuesit e shumë me qytetin, shkruhet në postim. Ndërkohë, 10 qytetarë nëpërmjet komenteve kanë kritikuar këtë risi të autoritetit vendor, jo vetëm si shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, por edhe si anashkalimi problematikave aktuale me të cilat përballen në përditshmëri banorët e Durrësit. Të njëjtin mendim ndajnë edhe të rinjt aktivistë të qytetit. Arti ka nevojë për institucione, jo makinacione. Është si puna e mollës që është e bukur nga jashtë, por brenda është e kalbur, shprehen ndër të tjerë ata. Jep dhe një përshtypje një mekanizacioni të radhës për të mbuluar politikat peqeverise të sistemit vendor në Durrës. Arti ka nevojë për institucione, për kultivim, për rivitalizim të jetës sociale. Nuk ka nevojë për makinacione. Kështu që e shoh shumë skeptik. Nuk është e mira artit, as e qytetit. Jemi pro artit në përgjithësi, pro zhvillimeve kulturore. Mua personalisht më pëlqejnë këto vizat e reja të bardha që bëhen në vepra artistike. Ana negative e historisë është pjesa që shumë shpejt do fillojnë shirat dhe këto vizat bardha do përmbyten. Kështu që masat konkrete duhet të ishin marrë për problematikën e përmbytjeve dhe jo thjesht për fasadën. Është si puna asaj modës, që është shumë e burur nga jashtë, por për brenda është e kalbur. Për kryetaren e Bashkisë Sako, e cila me profesion është arkitekte, kjo është një ftesë për të rinjt që t'i drejtohen leximit dhe letërsisë. Një nisëm që nuk do të ndaloj këtu.